Kështu që kjo është ikja masive e mjekve, është një, le të themi, nuk është kaq, nuk duhet kalohet kaq lehtë, dhe nëse marrim masa sot, kjo ka efekt. Sa më vonë të lihet, aq më shumë rritet edhe kostoja, e cila rëndon tek ne dhe tek fëmijët tanë dhe tek shoqëria në përgjithësi. Kjo është njëri aspekt që është kryesori. Dhe kjo ndikon pastaj edhe në barën ose në xhepin e shqiptarëve, ndikon në cilësinë e shërbimeve, ndikon patjetër dhe në indeksin e ndërveprimit apo në koezionin social.